Parlamenti Evropian vendos për kufizime të përdorimit të rrjeteve sociale për të miturit në 16 vjet. Parlamenti Evropian ka vendosur për vendosjen e një moshe minimale prej 16 vjetësh për përdorimin e rrjeteve sociale, si TikTok, Instagram, YouTube dhe platforma të tjera të ngjashme. Sipas propozimit, fëmijët 13 deri në 16 vjeç do të mund t'i përdorin këto platforma vetëm me pëlqimin e prindërve të tyre. Vendimi ende nuk është detyrues, por është një hap i rëndësishëm drejt rregullave të përbashkëta në të gjithë Bashkimin Evropian. Eurodeputatët kërkojnë më shumë masa kundër përmbajtjeve që shkaktojnë varësi dhe kundër mënyrave manipuluese që ndikojnë te të miturit. Rregullat do të vlejnë edhe për platformat e videove dhe mjeteve të inteligjencës artificiale që përdoren nga të rinjët. Edhe vendet anëtare të BE-s janë shprehur në favor të një kufizimi të tillë, ndërsa Komisioni Evropian po punon për mjete të sigurta verifikimit të moshës që do të mbrojnë fëmijët nga përmbajtjet e papërshtatshme. Ekspertët pritën të japin rekomandimet përfundimet deri në fund të vitit, ndërsa debati për sigurinë e të miturve në internet po bëhet gjithnjë e më urgjent në të gjithë Evropën.